Jemi dakord që ta shtym për një seancë tjetër, por më duhet që t'i them zonjës Tabaku që nuk është e mirë informuar dhe nuk ka faj, sepse me gjithë lumin e akuzave që kolegët e saj i kanë bërë gjykatës më të nderuar në vend, pa tjetër që mundet të keq informohesh në këto kohë dizinformacioni. Gjykata kushtetuese e ka dërguar në kuvendin e Shqipërisë projektin në 21 qershor. Gjykata kushtetuese ka ndjekur procedurën dhe ndajnë ne sot e sjellim të propozim, por jemi plotësisht dakord që ta shtym në një seancë tjetër. Duhet thënë gjithashtu që gjykata kushtetuese e Shqipërisë e ka bërë këtë gjë pikërisht kur ne miratuam ligjin për pagat dhe gjyqtarët kushtetues që gjithmonë kanë qenë funksionarët më të mirë paguar të sistemit drejtësisë për shkak të punës që ata bëjnë, sepse nuk janë gjykate zakonshme, janë gjykata që sigurojnë që demokracia dhe sundimi i ligjit në këtë vend të sundojnë dhe jo ashtu siç e kanë akuzuar kolegët e zonjës Tabaku gjykatën kushtetuese. Pra, gjykata kushtetuese nuk është gjykatë e sistemit gjyqësor. Dhe këtë e din jashtëzakonisht mirë kolegët e zonjës Tabaku, sepse gjykata kushtetuese kontrollon rregullsinë e procesit ligjor. Pra, sigurojnë që të drejtat e njeriut dhe procesi i rregullt ligjor të respektohen ashtu siç thot kushtetuta e Shqipërisë. Kështu që në këtë kuptim, ne jemi plotësisht dakord që ta shtym, dhe gjithashtu uroj që të reflektojnë edhe kolegët për mos të hedhur më balt mbi institucionet kushtetuese të këtij vendi që ruajnë kushtetueshmërinë e një organi edhe siç jemi ne këtu, pra kontrollojnë dhe vendimet tona kur ata duhet ta bëjnë këtë gjë. Faleminderit. Zoti Bardi, vetëm shko në vendin tënd se del emri i Zotit Basha aty. Pas shumë orës sa, sigurisht që ka nevojë edhe për humor, ju falenderoj zonja kryetare që i bët kolegët të qeshin. Së pari, është krejtësisht e pavërtet që gjykata kushtetuese ka sjell kërkesën në kuvendin e Shqipërisë, në qoftë se ja ka sjell grupi parlamentar të Partisë Socialiste, ka qenë në të njëjtën linjë, Edi Rama, qeveri, grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Për sa i përket kërkesave që kanë ardhur në kuvend, unë i kam këtu, janë vetëm dy nga gjykata kushtetuese dhe nuk ka asnjë propozim për rritje të pagave të gjykatës kushtetuese. I nderuar koleg, nëse ke respekt për gjykatën kushtetuese, zbato vendimet e gjykatës kushtetuese. Aty tregohet respekti ndaj institucioneve të pavarura kushtetuese dhe aty tregohet se sa seriozisht e keni ju reformën në drejtësi. Ne nuk jemi kundër asnjë ligji që rrit eficiencën dhe ti je dëshmitar, sepse bashkë me mua, zojën Çupi, kolegen Ferhati dhe Gjogjin, jemi në grup pune ku përpunojmë prej disa muajsh me një paket ndryshimesh në ligjet e reformës në drejtësi. Në bashkëpunimet partnerët ta, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Europian. Keni qenë ju që keni bërtitur që nuk bëni asnjë ndërhyrje në asnjë ligj të reformës drejtësi pa u konsultuar me partnerët. Dhe ne në atë grup pune i nderuar koleg kemi rënë dakord për një gjë thelbësore. Nuk do të pranojmë, ka qenë propozimi juaj, jo i opozitës, nuk do të pranojmë asnjë ndryshim që kërkohet për privilegje shtesë apo për përfitime shtesë të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Do të fokusohemi vetëm tek eficienca. Sa i takon rritjes rrogave, ka qenë zoti Balla, sot është ministër, po ka qenë kryetar i grupit, kur janë miratuar rritja e pagave për administratën dhe për legislativin, besojmë bani mund zonja kryetare, ne kemi paraqitur një amendament për një shtesë normale të pagave në sistemin gjyqësor. Dhe përgjigja juaj, i nderuar koleg, që bënte sens,
ishte, zonë kryetare, vetëm një minut, për ta sqaruar se nuk flas më. Ishte që ne e kemi nisur rritjen e pagave nga sistemi i drejtësisë dhe po është e vërtet. Ne në kuadrët reformës drejtësi ndërmorëm edhe një reformë pagave në sistemin e drejtësisë me qëllimin si mekanizëm për të luftuar korrupsionin dhe për të rritur pavarësinë. Por ju nuk mund të më thoni mua që një antar i gjykatës kushtetuese, me gjithë respektin që mund të kem unë për një pjesë prej antarëve e përsëris jo për gjithë antarët e gjykatës kushtetuese, nuk mund të thoni që kanë më shumë vështirësi punë dhe duhet marrë një shpërblim më të madh se prokurorët e SPAK-ut, cilëve ne i kemi besuar dhënien fund pa ndëshkueshmërisë, apo më shumë se gjyqtarët e gjykatave të posaçme. Dhe pse jo? Sepse të dy këto kategori, pra prokurorët e SPAK-ut dhe gjykata e posaçme, kanë hequr dorë nga të drejta tyre kushtetuese, përfshirë dhe drejta për jetë private familjare. Dhe sigurisht heqin dorë nga disa drejta për të pasur privilegje më shumë se kushdo tjetër brenda sistemit të drejtësisë. Por nëse ti më thua mua që një antar i gjykatës kushtetuese që jep 5 vendime në vit, edhe gjithë trupa 35 vendime në vit, pasan këtë ngarkesë të madhe, sa do duhet ja bëjmë dy fishin e pagës presidentit të Republikës që emëron 3 antar, 3 fishin e pagës deputetëve që emëron 3 antar tjerë, dhe 2 fishin e pagës antarëve të gjykatës lartë që emërojnë 3 antarëve tjerë, unë po ta them, i nderuar koleg dhe përsëris, kjo nuk është sulm ndaj gjykatës kushtetuese, kjo është një tentativë e qartë që qeveria t'i bëjë një favor gjykatës kushtetuese për të patur tërësisht nën kontroll gjykatën kushtetuese. Doni të bëni reformë pagave në sistemin e drejtësisë? Kemi grupin e punës, hajde të fillojmë ta shqyrtojmë nga ato që kanë vështirësi më të madhe punë, prokurorët e SPAK-ut dhe gjykatës posaçme, e deri sigurisht tek gjykata kushtetuese.